Qytetarët e shumë kanë pritur sot me orë të tëra në për stacionet autobusëve duke mos shënë në dijeni të faktit se ky shërbim është pezulluar që nga dita ete. Disa kanë vënuar që të mbërrinë në destinacion, ndërsa shumë kush nuk arriti që të kryen të punë. Gjatë një vëzhgimi që bëri Star Plus, vërehet që disa stacione ishin boshatisur, ndërsa disa qytetarë nga mungesa informacionit presin aty me orë të tëra. Ka presi me orbonin mëna, se thonë nuk ka orban e ta shire aty i pritë. Po pse prisni për deri sa s'ka, sepse deri një afat. Po ti menume se s'ka çajre pa, po se vënume tash i orë gjysë i pritjen. Për ku duhet niseni? Me rënë pazar. Pete spitali me rënë të shpia të pazar. Po tërë si duhet ja bëni? Tash po nise në kam. Që me bon? Për Tiranë e për Durrës, po në tënë Shqipia në Orbonat tonë, herë dalin e herë zalin. Të ka gjysorët mërëzot nisi për e se mërë Orbonë. Aha, po nuk ka sa autobus. Nuk ka hiç. Shkena njoftim se s'ka autobus sot. Nuk. Ne presim tu, presim autobus, nuk vjen autobus. Ku më drejtu, ku më thon nuk kena. Ku autobusin? Po autobusin. Po pse s'ka autobus? S'ka sepse ka pas mos marrveshje mes shoqërisë së aksionerëve të bashkisë. Nuk keni ndjenjë për këtë? Jo, un të prit shoqërisë të ftohtë do të më jesh në kam të shoh më bon. U dim në këtë në fresat shoqërive në këtë punë. Qysh ku jeni duke pritur? Por do të në faktit të shardha, po është ato pritë që një orë aty, e më hatë rrugën kam bosh atë si kam mund të shë. Qdo ullum kam e edhe dherë ati poshte, të fugonat e barbulushit, po të sop rrugë, se jam të arë pri spitali. Për të kamarë se me delmari, fërë një fjallë. Kur të Albani që fi komoni. Shërbimi transportit urban në qytetin e Shkodrës është paralizuar që nga dita ete dhe qytetarët nuk mund ta marrin këtë shërbim deri në një ditë akoma të pacaktuar për shkak të mosmarrveshjes mes bashkisë së Shkodrës dhe shoqërisë aksionere.